Po, filmi I Bergmanit Vula shtatë, Bergmani është një kineast, qëse thuhet për, mund thuhet për Hitchcockun se është një kineast psikoanalist, ky është një kineast kuptimin e plot fjalës filozof. Ashtu si që mendohet edhe për Lakanin që nuk është psikoanalist, por është një filozof psikoanalist. Edhe Bergmanin mund të kualifikojmë si një kineast filozof në I cili merret me temat I cili konceptet filozofike na I përkthen në teknika, në pamje vizive, pra për kinematografike, edhe përmes situatave të caktuar, përmes gjendjeve që kalojnë personazhet e kështu me radhë. Filmi Vula 7 është një lloj I demitologizimit të Biblës, faktikisht të narracionit biblik për botën. Edhe ky demitologizim ka lënë arrijet përmes nga këndvështrimi I filozofisë egzistencialiste të Kierkegaardit, si dhe do të thoshim jo përmes të racionalizmit të Descartes. Pra nuk shtrohen kritika që i bëhet koncepteve për besimin, për vdekjen, për jetën, për përjetësinë, për kuptimin e besimit, pse ne duhet të besojmë etj. Nuk dekonstruktohen përmes pikpamjes, ta themi, racionalizmit dekartian, por përmes të egzistencializmit të Kierkegaardit. Mirë po, janë, si themi, kjo bazë filozofike është më tepër, si themi, nisma, ndërsa në objektiva pa dyshim që ndryshojnë, sepse zgjidhjet që jep Bergmani bazohen më tepër, pra zgjidhja e kontekstit, cili është kuptimi jonë në botë, pasi e kemi dërguar ne paraprakisht, pra gjatë kohës mesjetës, e kemi dërguar kuptimin tonë, e kemi deleguar të Zotit, të institucionit, të kisha, atjera, dhe në momentin kur këto institucione, si themi, përfundojnë rolin e tyre, atëherë mbetet njeriu të merë vendimet e vetë, të përcaktohet, të gjirë rrugdalin e vetë për të ndërtuar kuptimin. Pra, në qafë se nuk ekziston një kuptim objektivist për universin dhe botën, për besimin e tjera, atëherë është njeriu I cili ai duhet ta bëj ta ndërtoj këtë lloj besimi. Pra, dhe në këtë rast, filmi e trajton këtë problematik. Filmi kemi skena parë, pra kemi në një bregdet atje, janë kryesisht skenat e errta dhe demitologjizimi, si po them, ka të bëjë me mitin që Vula 7 është pjesë nga zbulesa e Gjonit, ku flitet për vulën e pra kushtet, pra është gjendja gjendja apokaliptike. Se si njeriu do të vendoset në kushtet apokaliptike. Në këtë rast aty në Bibël thuhet që njeriu, pra në vulën e 7 u vendos qetësi gjysmë ore. Edhe kjo qetësi gjysmë ore është ai momenti në cilën e ndërton narracionin e vet viziv Bergmani për të na dhënë dilemat e mëdha të njeriut rreth kuptimit të ekzistencës. Janë dy personazh, pra është personazhi Vullok dhe Jöns, të cilët janë, si themi, ai modeli I Sancho Panchos dhe Don Quixotit, pra janë një model, po padyshim që kanë dallime thelbësore, por është modeli. Pra si model është ndërtuar narracionin mbi pra një antipod. Njëri është, si të themi, të dy përfasojnë dy pikpamje të ndryshme. Është besimi teist që e ka Blok, Antonius Blok, dhe
dhe të themi eksistencializmi ateist I Jensit, Jensit. Pra Jensi çdo gjë për Jensin është çesharake. Ai qesh me botën, ai qesh me njerëzit, ai qesh edhe me vujtjet e njerëzve, por qesh edhe me veten e vet. Mirë po, thelbi është që ky njeri nuk është I zhveshur nga etika. Në momentin kur e kupton që kleri pasi fillojnë ata udhtimin, pra është fjala për dy personazhe të cilët kthehen pas 10 vjetëve në lufta të tyre në kryzata, pra në tokën e shejt, kthehen në Suedi në shekullin e 14, është fjala për një ngjarje që zhvillohet në shekullin e 14 dhe pas 10 vjetë këta e shohin gjendjen në kur në Suedi, Suedia është kapluar nga mërtaja, mërtaja e zezë. Dhe si reagojnë njerëzit, çfarë ndodh me mënyrën e të menduarit. Jensi është personazhi I cili qesh me vujtet e njerëzve. Nuk ka kërkesa, ai a priori e amortizon dyshimin dhe nevojën për njohjen, ndërsa bloku I cili interpretohet nga Max von Sulow, ai ka kërkesa të vazhdueshme për njohje. Skena më interesante është kur ai takohet me vdekjen, pra në fillim takohet me vdekjen dhe luan shahun, e cila ta kujton Sheherzaden, e cila përmes rrëfimeve të veta përpiqet ta zgjat jetën e vet. Edhe ky përmes luajtjes me shahun, me vdekjen përpiqet ta zgjat jetën e vet që të ketë hapësirë për ndërtimin e kuptimit dhe rimendimit të kuptimit për botën, duke pa realitetin për së afërmi. Dhe mandej është interesant kur bën rrëfimin e tij në kishë dhe rrëfimtari atje ku shtrohen problemet shumë të rëndësishme, thelbësore, ekzistenciale, filozofike për mundësinë e kontaktit të njerëzit me Zotin. Ai thotë se aq është vështirë që njeriu të ta perceptojë Zotin përmes shisave, pse duhet të besojmë ne, pse besimtarët, çfarë ndodh me besimtarët që besojnë, por që nuk mund t'i përkushtohen besimit. Kanë dëshirë të besojnë, por që nuk mund të besojnë. Por çfarë ndodh me ata që nuk besojnë dhe as kanë dëshirë që të besojnë, e tjera. Pra, janë pyetje rrënjësore, radikale, filozofike.